O nëna, qa vë mirë po dhe unë Qam së bashku, ajo nga gëzimi e lehtësimi, sepse duhej dhe më shtrëngoj lehtë. Babi nuk ishte aty kur u linda, atë ditë nuk ishte në shtëpi, për t'i shtrënguar dorën nënës fshirë djersët, për ta qetësuar, për t'i dhënë guxim, për ta marrë foshnjën në dorë i dyti. Në kohën kur u linda unë, nëna nuk ishte bashkëshortja e babit, as shoqja e tij, as e dashur, ajo ishte e pa emër, Maria ose Heidi, as kushi. Oh. Ajo bënte jetë anonime, shërbente ditë e natë në botën e burrave parak, ku edhe përbuzja, edhe nënshtrimi, edhe shfrytëzimi ishin të një mente. Martesa e tyre nuk ishte dashuri, takimi parë në krevat, ora 21, në orën 21:05, seks. Në kohën kur u linda unë, nënat nuk lindin, ato pillin me skllavërimin jetësor dhe nënshtrim tërësor ndaj burrit dhe fëmijëve. Ato përparojnë qa dhe kështu në fund ato nuk kofin, por vdisnin, mirë po varroseshin më thellë se burrat. Oh. Në kohën kur u linda unë, nëna, prindërit nuk i bënin fëmijët vet, Perëndia ua dërgonte nëpër kopshte, ara, livade e lëndina, atje merrnin foshnjën që kishte ardhur pa dëshirën e tyre, dhe mbushnin shtëpinë me perime e kafsh, krye kungull, kastravec, hundëspec, kaqiu. Varet se ku e kishin gjetur, ndonjëve në stallë si gomarin për shembull. Në rast të shkurrëzimit, ajo nuk shkurrëzohej, por lëshohej si kafsha në kullosë. Në kohën kur u linda unë, nëna mësonin 6 mësime për 6 vjet, xhelozinë dhe inatin, smirën dhe krenarin, diskriminimin dhe hakmarrjen. Në vitin e 7 ja nisnim shkollës, dashurinë nuk e mësonim, ajo ishte turp dhe kurvëri. Urrejtja dhe vrasja në lule të ballit, burrëri dhe ndër.